Në të gjitha njësitë administrative në Bashkinë e Korçës janë ngritur struktura të posaçme për mbrojtjen nga zjarri. Janë punonjësit e këtyre njësive, ata të cilët gjatë kësaj periudhe kanë zonën e tyre të përcaktuar për të vrojtuar dhe për të informuar në kohë për raste zjarresh. Kjo mënyrë organizimi, sipas nënkryetarit të bashkisë Tona, Tona, ka disa vite që aplikohet dhe ka patur me 10 raste zjarresh, të cilat janë vënë nën kontroll përmes këtyre strukturave, pa qenë nevojshme angazhimi I shërbimit zjarrfikës. Në çdo njësi administrative kemi këto grupet e vrojtuesve që gjatë gjithë periudhës së verës ata kanë patronazhin e tyre të zonave të caktuara dhe informojnë në kohë sa po shikojnë një tym që del. Dhe menjëherë lëshohen forcat e fshatit për ta kapur në momentet e para. Dhe mbi 10 zjarre të tilla ne I kemi fikur kështu. Pa që nevoja të angazhojmë zjarrfikset apo të angazhojmë edhe forca të tjera të cilat sjellin dhe kosto të jashtëzakonshme. Kjo është hallka kryesore që duhet të ketë parasysh në problemet e zjarreve në pyje, sepse mos kapja e fazës së parë, pastaj dëmi do jetë kolosal, humbjet do jetë kolosale, por edhe jetë të njerëzve, por edhe sfilitja dhe lodhja e pa masë e njerëzve në këto raste, sepse temperatura dhe tje venë në nivele tila që nuk I afrojë çdo të jo me të ndërysh për ta kufizuar. Për njëkohësisht kanë qenë në gatishmëri edhe mjetet zjarrfikse, tonat, 2 tona të bashkisë, 2 të ushtrisë, edhe specialist të emergjencave dhe specialist edhe të ministrisë së mbrojtjes, edhe ushtria, reparti ushtarak I Drenovës të cilit me mjetet, me njerëzit, me tërë gjitha, në bashkërundim e të gjithëve nga prefektura, nga prefekti qarkut, këmë bërë të mundur që të dalim gjerdani. Gjatë kësaj periudhe, rastet e vogla zjarresh, por pa dëme në bimësi, ka patur në disa fshatra, si në Drenov, Mborje, Boboshtic, Bulgarec, Voskopoj, Lumalaz dhe Biranj. Si pas tonës, vënja përpara përgjegjësisë ligjore e autorëve të zjarrvënieve ka bërë që rastet e zjarreve të minimizohen.